Thot pejgamberi Allahu, i thot diellit, lind nga perëndimi. Tha, e dini pse Allahu e çon që të lind dielli, apo cila është ajo ditë që lind dielli nga perëndimi? Than Allahu dhe pejgamberi Allahu të dinë. Thash ajo ditë që kërkujt imon nuk i ban dobi nëse s'kan pas imon para saj ditë. Kërkujt e vepra nuk i sjell dobi, për deri sa para saj ditë nuk e kan kalit, nuk i kan bo izmet imonit të tyre. Pas lindjes e perëndimit krejt njerëz nështrohen dhe besojnë, amo besimi atyreve nuk është i pranuar tek Allahu Azzogjel. Bashikmeti, se Ibrahimi a.s. i zgjedhuri Allahu, kur diskutoj me Nemrudin, kur i tha se Zoti im a që dhuron jetë dhe vdekje, tha dhe unë jam i till, i bend të i di për dip të përgosër njonin e lengjall, njonin e myt, e kupton Ibrahimi a.s. se ka pun dhe bised me një njeri të nivellit të më të ullë, tha Ibrahimi a.s. arë Zoti im që e ban të linë dilin nga lingja, mas i qenë që Zot banë lë dilin të linë dhe nga përëndim. Dhe thot për jamere Allah, ditën e kiametit takohet Nemrudi dhe Ibrahim. Qarë me ndonin ditën e kiametit, mi thonë Nemrudi Ibrahimit, ti që im kërkove mu të linë di dilin nga përëndimi. A e bëoni këtë Zotë jëtë? A e bëoni këtë Zotë jëtë? Ja e bëoni Allah. Allah u azogjëllë, qëndronë në palën e besimtarëve, qëndronë në palën e të zgjedhurë, qëndronë në palën e pejgamberëve të Allahut, Allahu e banë që Nemrudi mos të ketë asë gjithë argumenti asë ditën e kiametit.